Zëvendës Ministri I Infrastrukturës dhe Transportit Zef Morina ka inspektuar nga afër punimet në segmentin rrugor Dolz-Gjakov. I shoqëruar nga bashkëpunëtorët e tij, ai bëri të ditur se do të ndërmerren masa të menjëhershme për rritjen e sigurisë dhe për shpejtimin e punimeve në këtë projekt të stërzgjatur. Sigurisht që arsyeja e paraqitjes së problemeve teknike dhe gjatë ndërtimit janë për shkak të kushteve të cilat kanë qenë të paparashikueshme, domethënë rashqitja e dheut, një masë shumë e madhe e dheut në këto mure ka bërë që muri mos jetë stabil. Ne sot kemi dalë me inspektimin edhe do të kërkojmë prej operatorit që menjëherë të bëj eliminimin e dheut dhe të largojmë këto mure të praptuara dhe të bëjmë rrugën më të sigurt. Unë kam thënë edhe më herët se për me bën një zgjidhje të mirë lyp kohë, një zgjidhje të përhershme. Ndërsa përkohësisht na do ta bëjmë si zgjidhje derisa të kryhet edhe rruga ashtu si duhet edhe të bëhet për qarkullim, domethënë pa probleme. Ju e dini që kjo rrugë ka filluar bukur gjatë prej 2019-s, ka shumë faktorë që kanë ngecë, domethënë puna. Njëri ndër ta është pikërisht shpronësimi, pengesat në shpronësim, gjithashtu edhe kushtet gjeomekanike të terrenit, të cilat janë të paparashikueshme dhe nuk janë para pa me kohë. Ka edhe neglizhencë të kompanive gjatë ndërtimit. Morina foli edhe për afatin e përfundimit të punimeve, duke dhënë detaje për hapat e radhës në këtë aks të rëndësishëm. Tash jemi duke biseduar edhe me kompanitë, operatorët, nëse këta nuk janë gjendje, ne do të bëjmë një zgjidhje tjetër, por llogarisim që vitin tjetër kjo rrugë me qenë për qarkullim. Ky projekt I nisur vite më parë, vazhdon të përballet me vonesa dhe ende nuk ka një epilog përfundimtar se kur do të mbarojë projekti.